Përshëndetje dritar. Fillimisht dritar, mund na tregosh për numrin e nxënësa, numrin e mësimdhënësve të shkollës tonë? Përshëndetje i nderuar. Faleminderit për kohën që keni gjetë me armën na vizitu. Shkolla jonë është shkolla fillore Alik Elmendi. Gjithsej të qofse është e mundshme me ta numrin e nxënësave kemi 962, duke i përfshirë edhe dy paralelet e ndame studime e përme dhe studime në poshtme. Një kosisht këtë grup nxënësave bëjnë pjesë edhe nxënësit parafillor dhe nxënësit me nevojat veçanta. Nxënës të regull të kemi dikon për klasës parë dhe në klasën e 5 827, kurse parafillor i kemi parafërsisht 135, po kjo nuk është numër që është e fiksum, sepse çdo ditë po vinë edhe nxënësa të tjerë, fëmijë të tjerë, dhe për ata nuk e kemi këtë numër bashkëfiks kështu, po parafërsisht tash janë 135 nxënësa. Pra krejtë si shkollë kemi 962 fëmijë apo nxënësa që vijnë mësimin e të rregullt. Kurse në që se të interesan edhe që është stafit apo personelit psimot, me këta fëmi punojnë 40 psimdhës, po thuj se shumica e tyne janë gjinisë femnore, që është për të qmuar, sepse gjithmonë këna vujt për mësuse apo për shkollimin e femnës, dhe kjo shkolle ka një privilegj që ka kaqë shumë femnat shkollume dhe mësimdhënëse që punojnë me këta fëmi. Në shkollën këtu që jemi tani, i kemi 30 sa mësuse, kemi në studime 3 mësuse, dhe i kemi prej tyne 4 mësimdhënëse. Edhe aty gati, struktura gjinore është si e për afërt, a këtu 90% është struktura është e gjinisë femnore në çështje psimore, apo që e merren me ditar. Tash, në që se ju interesen edhe për të tjera të lëmi. Po më interesen, a ka psikologë dhe pedagogë shkolla? Deri me tani, na psikologën edhe pedagogën e kem pas, po e kem pas të angazhun dikon tjetër, jo në këto drejtime që tash e kem përfituar. Kemi pas psikologën dhe pedagogën që kanë punu dhe janë duke punuar me fëmijët me nevojat veçanta, që për mua është një çështje shumë pozitive, edhe pse te ne po nduket se është bërë një hap jo i mirë, apo i përshpejtuam, se kemi edhe disa nxënësa që është dashtë të jenë në këto klasë, pra në këtë klasë me nevojat veçanta, po sistemi jo në arsimit të Kosovë është në atë mënyrë që fëmijët me nevojat veçanta e ka për obligim me sistemu edhe në klasë të rregullta. Gjë që përna sjellë vështërsi në aspektin e nxënërit, se një mësuese me punu edhe me fëmijët të rregullt edhe me fëmijë me nevojat veçanta është problematike e madhe, shumë problematike e madhe. Po tani me këtë organizatën apo ajo qënë që është avniu, për gjithë, në ka arë një ndihmes shumë e madhe që për neve është ndë shumë pozitive. Kemi ba të mundur deri të kumbullimin e stafit edhe nga ona e psikologëve dhe pedagogëve, edhe pse sa do që të ketë kur pak nuk është, po që 2 javë të për sa kemë fillum, këto psikologë dhe pedagoga në kanë dihmu shumë në këtë drejtim dhe janë të marë shumë në këtë drejtim me këta fëmi me nevojat veçanta. I kanë regjistru gjitha rastet që duhet trajtohen dhe që duhet me i trajtu. Jemi duke munduar që
aty ku i kemi edhe fëmijët me nevojat veçanta përmes kësaj UEC-je, t'ju ndihmojmë si mëdhënësve që t'ju qojmë edhe nga një mësues ndihmës në mënyrë që të punojmë me ata fëmijë. Deri tash dy klasë kemi shumë me sistem udhëtim si mëdhënësi, po po presim ashta kemi mundësi edhe klasë të tjera, se se cila klasë po thuj se ka nga një fëmijë me nevojat veçanta që jenë klasë të rregullta apropos aty në klasëve që e kemi klasë me nevojat veçanta. Drejtar, si po varjanë në menzonca prej vitit dhe tash ka shtonë, tash ka zonë ndërëpën? Për fatë keqë, po thëmë për fatë keqë, dy në djetë, unë tash po foli ju, këtë fatë i keqë në atë aspektin që dikush me ndonë, po ma heret dy në djetë kanë qenë shumë të nëja nga fshatin qytetë, dhe numri është rritur. Po për kondër asaj rritjes që është konë për para, numri në zëzve ka fillu mu stabilizu, po e keqë është që ka fillu edhe me ro, me pasë romje. Unë këtu është një aspekt ndikimit të fërgjeje nga ona shtetënore, se shteti femnes shumë pak për jepë hapsin. Pse për themi kësa shumë pak për jepë hapsin? Se ka ardhë koha që femnat të zgjedhin punën ose familje. Kjo është gjëja me keqe që mund të ndodhë një poble. Ta është të zgjas për mes familjes edhe vendit punës, jenë dy gjëna jetike. Dikush e ka jetike, nështë edhe ka fshatën e bukën si do të me marë, edhe nështë ta sakrifikon familjen që me lanë vetëm e një fëmi, apo fare. E problematika me më dhe është tek personeli që është i punësum në organizatat private, aty e kemë problemin më të marë. A petëm që është shtetënore, kena bo diçka, është mundësu që pushimi i Leonis tjetë pak ma i gjatë edhe se prapë nuk është i duhur, po tek puna e privatizmit është shumë punë që neve përna kushton shumë. Momentin që një femen është atë zanë, ajo hupë vendin e punës. Unë kështu e di dhe kjo përna kushton shumë tani edhe në aspektin kombëtar. Drejtor, pasim pak për gjendjen e shkollës përgjithësi për nivertarë, për sa është investuar në klasë në rritjen e cilësisë? Unë po foli si drejtor që e 8 mujë ditë që janë këtë shkollë. Unë gjendjen faktike si e kanë gjetë, ashtu po ta përshkruj. Këtë e mba investimet mëdhaja, po saj për këtë onës objektit dukjen e jashtme, jo mrena, po në dukjen e jashtme. O bo izolimi i shkollës, dikon që shikon dhe gjume, janë dhënë dikon 300.000 euro. Kjo shumë që është dhënë, ata që kanë qenë parameje, dinë se ku kanë hy dhe si kanë hy, apo si në përdorë. E klasët i kemë dheri dikon të mira, përgjësi përvore dheri dikon të mira, se mërësia dhe keqja s'kanë skaj, po inventarin e kemë mas problematike, inventarin e kemë krejt vjetër, shumicën e klasave kemë inventarin e vjetër. Bankat, karikat e kemë vjetër. Edhe ato që ka nërë, janë kualitetit dëtë, shumë kualitetit dëtë. E keqja sa është edhe materiali që përvejet, edhe inventarin që përbihin këto, përbihin klasit ma dëpë që egzistan, edhe neve tani përna kushtan. Djetë si parja jepet, ashtu qysh është me mira, po ona tjetër për mungën. Nëse i ke marrë 300.000 euro që janë investu në shkollë në pjesën e jashtme, mirë po edhe qatë pjesën e inventarit që kanë apë shkollë? Jo, veç është bon izolimi i pjesës jashtme dhe është bon mbulesa e shkollës komplet me pëllas. Mrena nuk kanë investu ata, ata kanë investu e që onën e jashtme. Dhe onë ata kanë posë unë projekt, kurse mrena s'kanë investu fare. E di edhe një gjë që më bashkëpunim me këshillin prindorë, me sa di unë e tarë kështu si jam i sigurt, po më korrigjojnë ata që e shohen këtë intervjist, se dyrt janë ndru me bashkëpunim me prind, të mon financat kanë qenë edhe të prindve, po me sa kom digju edhe financat e diçka kanë do dhe komuna në këtë drejtë, dhe dyrt janë gjithat ndru.
po më ndyrtën të reja që e mundësisht. Problematikën tjetër që kemë, në në kemë problematikën e banjove. Banjët janë punu që shkom dhe gjuhë, po banjët janë punu e shkelë shkom. Oshtë mjerim ajë që ka kryu atë kumë dhe si e ka kryu. Na ta që kemë pastorjet, mjetet kanë shku, mjetet janë dhonë, por si mas mjerti, po pastorjet për i bojmë na, se duhet gjithësësit intervenuat në to. Si do mos, ta shpunë, nuk mundu me në ndërkrymë simin, po unë pjesën e pushimit verohë, do të me gjithë gjithë dikon, ose komuna, ose kush do që mundet me intervenu se janë të papërdoshme, thuse. Edhe mundet me posë nështë edhe pasojnë e hiperhopjet e epidemive, që kjo do të në kushtoj edhe të të mi tonë, që është puna me keqë që mundet bëhatë. Po vese nështë edhe këtë probleme zhjithën. Tjetërën gja, ta që do të një cekë, këtë bashkëpunimi me sprintëve dhe shkollës ka qeni mirë, edhe para se me ardhune, po dhe prej që ka ardhune, jem mënu mjë majtë qatë trend, dhe disa klasë, disa mjetë i kam ble në drejtim, i kam kompenzue për mes mjetëve, sprintëve dhe shkollës komunitetit, po ta së fundi, që po thamë është një rast shumë e veçantë për mu, që më ka befasu për të mirë dhe si drejtar që jam i kësaj shkolle, po dhe si punëtor arsimi që punoj, është rast i parë që ndëgjoj, dhe kjo shembull është shembull për të mirë, që duhet me përfil edhe me morë shembull e gjithë Kosovë, jo veshë komunë. Pra, që në pak për publikën dhe ta, për këtë rast? Po, donatori dhe donatoria që kanë investu në këtë klasë, kanë ardhë me jetu këtu në Kosovë, familjen e ka bashkëshortja e donatorit në kanot, me sa dhjune muzika bëvshë, edhe prej ati jetë kanë ardhë që fëmite vetë i shkollojnë këtu në Kosovë. Janë këtu i do me thonë me bani jetë në Kosovë. Dhe tashë qëka është ma interesante, që e bënë edhe shumë ma të veçantë, është ndomja mjetëve që i ka planifiku për vizit që ka pas të familje me vizitu në kanot, dhe ato mjetë që ka pas me shrydzu për familjen e vetë, i ka shrydzu për shkollën të. Dhe zbashku me burin e vetë, kanot dhe kanë investu këtu, dhe tjetër që ka është ende ma e mirë, është që kreti ka kry punë të vetë. Edhe se i ka ndo mjetët, për pas mjetëve, krejtë punën që ka pas nevoj me regullu klasen, i ka regullu vetë, zbashku me shoqnin e vetë, me grupet e veta që ka shoqërore të vetat, që ka pas shoqnin, i ka ndimu, por me mujtë atë klasë me bëtë të mënë klasë, shumë përshtachme dhe shumë të kanëshme për me mësu, edhe me dashtë edhe klasen fëmija kërtinë aty. Neve si drejtërisë kemë pas mundësi, asë gjo me ndimu, për kemë ndimu moralisht këtu, kemë morë ka pak i kemë vizitu këtu, diçka kështë të njërë, pa thë morale, i kemë kap, një fshisë, ose diçka sa me na pa dhe këta që edhe na jemë të interesu me mujtë, diçka mujtë me bo, dhe që ata të tërsen, gjitha tjërat i kanë kry këta vetë, i kanë përfundu vetë. Përshëndetje Kamajde, mund të nga të regoni pak për historinë të uaj, ju kini qenë kanot, pasaj në këty këto? Përshëndetje gjithve, une qysh prej natë e tretës jam në Kanada, edhe më në fund kemi dy fëmijë me Suzanën, kemi vendosë që një 3 vjetë mi pru fëmijë, mi rritë në Kosovë, mi u tregu për nga vinë, po me qenë se në Kosovë pak kushtet e shtira, edhe kër kemi ardhë këtu, më të regu drejtë Suzana ka punu në përshkolla dhe në Kanadatje, edhe ka po këtu që i fëmi ka ma shumë, ma të shëshërum, si më tonë, edhe kanë jetë ma të lirë këtu se atje fëmija. Edhe për asë shka kemi vendosë mi pru fëmin mi rritë këtu, pak edhe afer familjes, mi të regu fëmive që i nga vinë, mos të humbinë, mësë të rejtëm si tëmë në Amerika, po në Kanada, në Gjermani, ku jënë gjithë mërgjim të atë.
Kështu që tani jem këtu, jem një lagje të mirë afër shkollës, po shkolla nuk i ka kushtet bashkë të mira për shembull për bëj krahasimin me atje, jem shumë lartë. Me qenë se investime kam bo, donacione kam bo, po ka kanik donacione të din gjithkosh atë punën e vetë. Kërë kemi pru, në vërtet, zoni kërë ka pru rivjerën në shkollë, ka orë në shpe, shumë e mërzitëm. Edhe vendosi, tha, do bëjmë një donacion, do regullojmë shkollën, me qenë se isha e pajtimi, isha i pajtimi të në, edhe vendosëm me rënëvu vetëm një klasë, edhe në atë klasë kemi marë mjetet e krejtë, i kemi pagu vetë, me ndihmën e, po mendoj që na kanë ndihmu fizikisht, drejtori ishte 24 orë këtu, më tha, edhe më kanë ndihmu drejtori stafi këtu i shkollës, edhe shëshia ime në stop kanë qenë vullnetarisht që kanë punu, na kanë ndihmu e kemi reguluat klasë, si tëmë është e ngjashme si në kanatë, po ti është vetëm qatë klasë, po dole jashtë klasës, është si Afrikë. Po, Kemal, më të natër gërsh pak sa so ka kushtu mjetët financiare për shkak që të dinë dhe publiku që të ndiqet shambull e juaj, të regulojnë edhe klasë nuk, njëra? Po, shambull nuk, hala nuk ka përfundu, se kam më nëgjit edhe do perde, edhe kështu që, thamë aty, mes 1700 euro deri në 2000 euro aty në lëviz. Po, ndoshta ma mërmenja, po të marëm edhe një aksion, ma mërmenja edhe prej atyneve që i kanë, se me qenë se qëto kompanit në kanë lonë shumë ma lirë se anët se që kushtojnë, është German Colori, Europrinti, Loni Dekor, Feka Laminat, Mikalon Lajsnet, Shpendi, po. Shpendi ka bo, shpend plusurica i ka bo gjitha vizatimet pa donacion një ti, edhe në kanë dihmu, edhe ma mërmendja me shku në sesit në kompani që jënë këto, a ma me realitet, jo me tonë përbëjmë donacion do për me shku në shpe, do me për në shkollë. Po qaj donacion me orë vetëm në shkollë, se shkolla këtu për fëmi tonë, edhe ma mërmendja për gjithë Kosovën, po i regullum qito, do me thonë 100%, jo shumë për veti e pak për shkollë. Apo guptonë? Ma mërmendja që i fëmija jo në këshim me konë matë knaqën me arë në shkollë, e jo me arë në shkollë e me kajtë. Po ishin ardhë me vullnet në shkollë, vecit jënë të mjerush me këtu, të regoj drejtë, mund mu përma për e pëllimësi shumë e madhe këtu, ka vlaga që ulli i rjedhë, asë një që ishë me si ju punën, nuk ka shampon mila durë, unë e se di që shë logaritin prej këtë neve, na këtë kemë fëmi, mos unë e vlau, mos vlau tezja, dikush ka prej familjeve tona, për qatë shka kësha pas dëshirë, zdo panor, joni, Kosovës, të na ndihmoj, jo vetëm vështërën, ose në vështëri, ose në Mitrovit, në gjithë Kosovën, dë bëmë një shambull, te të hujtë që na vetë i mbirëmbojmë qëto shkolla, vetë i këqyrëm. E jo me thonë, valla, komuna s'po investon edhe u kry kjo punë, pelojmë qështu. Ani, komuna mos t'i investon, na si banorë në kena me investu, deri në fund. Une për veti jo mi lirë, gjdo kur që i donë me bo donacionin, une ku me marë për si për vetë me punu se cilën klasës se cilën banjo që e bojnë, une ku me konë aty që të non-stop, jo më mi kësenet, më mi me marë, ose mi vidhë, ose mi që dikon tjetër. Po, Sezan, ju keni planuar për një kohë gjatë së bashku me Kemalin në Kanada. Më të nga të regati pak dalimi, si është atje jetesa e fëmijëve në shkollë dhe këtu në Kosovë. How's the difference? Yeah. Well, kërë këm pru rivjerën këtë ditën e parë, edhe këm pa klasën, këm kajtë. Se kur jem kanon në klasën e parë, o kanë 1980 në Kanadë. Edhe sa mirë kemi pas që aty, e këtë 2017 gjithë,
të çfarë bankat, kërcën në prezent të qysh asa po betin edhe çfarë në konë tepër e keq. E kam menu krejt verën o konë pëshedin në shkollën edhe qysh të zhët, është djetë, edhe në është shkollë e se kam drejt që kërcën. Edhe kam kajtë, se kam pankujem të që qikën tëmë. Tënë që, une kam kuptu që, për shembol, me pas pare këtë shqiptar të qojnë të mi privat. Privat 3.000 euro ma shumë vite. Venë që se me që thmi e jotin privat, lej me shtetin edhe qatë pare në dreqe shkullën. Krej që do të mdhej për qojnë privat edhe ma qash diferencë në shkolla. Edhe në veq e ke pagu, se këtu me qatë pare të adhe në qysh mund me ndrejt që da shkolla të shtetit e me mshet që da privatit. Se është privat, no, ajden ata veç janë të bo pare, për që ta përqelit gjithë kënë me qënë privatat. Në është vërtit. Se është biznes. Edhe se hup vitin aty. Dhe të s'më në hup vitin, veç pikës e ke pagu, veç ma e mirë qatë pare. Se zonë sa je ma shumë nejtë në tani e të fëmive në Kosovë këto. Do të vazhdanë të jetan e ndë në Kosovë? Ka me vazhdu këto, pëse këto e këmë thonë nështë s'ka fëmija edhe në gjithë shka se atje. Veç këto ka love, dashni. Të e ke pa, ka dashni. Të mi e kapin, duin, kapin për qafe, duin njoni tjetërën. Atje është ftaft. Të mi e s'kan drejt as me kap për qafe njoni tjetërën. Ashtë ligje në anën këta. S'kan drejt me për qafe. Edhe në qysh të mi e pej fillimet jenë të mësu me nejt ftaft me njoni tjetërën. Anë e maj mirë në ardhë të edhe me mësu qa është dashni e familës e shëqnizë e kujshizë, adin në poplë, se me rritë maj mirë që është me rritë, se me rritë në apo. Po, për knotëm, për dunëm, gjithë shka për bojna. A, për të përqenë në shumë këto, ku ke qenë ma erë në Kanada? Ke qenë ti Kanada? Po, është e du ma shumë këta, këta du ma shumë. Ma shumë për të përqenë Kosova? Po. Në parëmen të njëra, ki qef me nejtë në Kosova, më shumë Kanada? Ma shumë këtë për një shkullë. Në Kosova? Me... Këm qef me lujtë me talë, për që këm qef me lujtë kira shë fanë është të shtë. A për të përqenë klasë është shumë kanë të shumë? Po shumë me njërë është. Qa për të përqenë është shumë një klasë? Qa... Vidin qëmë për më përqenë ma shumë të të ma shumë të vidin dhe me dyra shumë të mirë vidin për më përqenë. A po keni lojna në klasë për me lojnë? Jo, fina loja për të shumë. Ta shë një rritë, ta shkë do të mësu, apo? Po. Kërvajnë, që anë ndonë të për kolegë për gjithë e bashka do të parë që janë jashtë me ndonë që duhet një igur shëmbull ju, pasi është rastë të veçanë? Për adetarët e mi, me qenë se unë jëmë një shtetë matë mirën më tonë në botë, Kanadaja është shteti maj mirë, maj i hecuni, do me thonë njën kushtet shumë të mira, i kësha përshëndet gjithë, i kësha, jo, si tëmë, vetëm i kësha obligu që i fëminë prej sajën matërimi pru ma shpesh këtu, le të dinë fëmija për nga vinë, se në qofë se na mërgjimtartë nuk e rrujmë që të shqiptari që e kemë, nuk e bojmë një shqipri të madhe, kërkur s'ka më në aboneve. Se na e dim fort mirë që Kosovën edhe kanë zirë prej lufte mërgjimtartë, edhe që ata mërgjimtartë para meje që kanë ikë, gjithë mund që kanë ikë, që ata kanë punu ma shumë ti për Kosovë. Ata e thëmë haptas edhe dim këjtë që që ajo është, edhe kom qef gjithë mërgjimtarët e mi që i kom që i du shumë e që më dhimën shumë se nuk është jetë e kaleshme me jetu mërgjim i kësha lutë sa ma shpesh një prufë minë një dhonë një pozitiv për Kosovën që të punojmë zbashku të ecim Kosovën vetë na për para mështë të presim kërkan edhe kësha pas qef një dhonë si gjdo njëri që punon në shkolla, pa marë parasysh në komuna ku punon, me marë punën serios. Jo veç me shku si jënë do fjallë popullore që thujnë puna shtetit këto është me pushu, nuk është me punu. Ajo mund pëngon, se ti po shkon, bërën një punë që shduhet, duje qatë punë,
se fshije një shkollë mirë. Unë me kom pastrus, nuk unë vjen keq me fshi shkollën, që mos me lonë kur gjë keq. Pse, ose në spitale, ose në komuna, ku do qoftë kjo, nuk ka marrë me punu. Apo kupton? Se ne adim që këtë bota ka jetë vetëm me punë për para. I kësha, ju kësha lu që me bo punën mirë, mos me bo në shpele shko. Se apet kimi ju këtëri me bo qatë punë edhe 10 herë. Anë që ose e bon një herë mirë, mos ki nevoj më këtëri edhe s'ki nevoj më tutë për kërku që të bërtet për qatë punë. Kemal, Suzana, falimderit për intervjisën dhe për këtë gjestë të manë që këne bo për komunitit. Falimderit për i drejtorit, mas pare drejtorin falimderit, ty falimderit për kohën, lësë Zotin që kjo të shqyqohet e i lësë krejt në ndihmojmë, ti regullojmë gjitha shkollat ka dalë vetë e ti rujmë, ti edukojmë fëmi të miru qëto shkolla, mësë mi zhytë, mësë mi ty bankat, sa të mujmë mi eduku. Edhe mësë me thonë, valla fëmija e mështë nervëzë, s'ka nevoj fëmija me kohë nervëzë, në që se prindë punojnë me fëmi, mija nuk ka nevoj me kohë nervëzë. Falim derit. Hey.